Pak dit pas alarmit të dhënë nga AKU se salciqet vudi përmbajnë një bakter të rrezikshëm për shëndetin e qytetarëve, Euronews Albania pyeti konsumatorët në Korçë se sa vigjilent janë kundrejt datave të skadencës së ushqimeve që konsumojnë. Shumica e tyre pranojnë që janë ndërgjegjësuar sa i përket kontrollit të datës së skadencës. Po të kemi syzat me vete e shikojmë. Ka dhe raste që harojmë ndonjëherë, po zakonisht shikojmë. Ka patur raste kur keni gjetur ushqime të skaduara? Po dhe ka patur. Që nga orizi, që nga piskotat. I keni fyrë mbrapsht? Po, për kemi lena, tje kemi marrë tjera. Pa tjetër se, nuk kam gjera të kota. Po se kontrolova si do ta unë të ushqim. Qa do loj që të marrë, skadencën ratë para, jo duhet. Kam rastisur orizin si do mos, kam gjetur të skaduar, ja kam këthyër dhe më ka këthyër lekët, nuk më ka kundështuar për asë një moment. Tu ka raste që mbi atë të skadencës bëdhe një tjetër sipër. E po thotë i ufshi dhe prandaj kemi vënë këtë tjetrën. Duhet një çik kontroll më shumë. Ka edhe nga ata qytetarë që janë kritik ndaj institucioneve, mungesa e besimit i shtyn ata të kalojnë kufirin për të furnizuar me ushqime. Ka institucione që paguhen, marrin rrogën dhe nuk kryejnë detyrën, ata të bëjnë detyrën. Nuk e bëjnë punën si duhet. Po nuk e bëjnë se po ta bëjnë nuk dalin skaduar ato dhe të heqë datën e të vësh datën, dakord? Me thënë të drejtën, unë s'para blej këtu në supermarket, iki në kostur, se kam çik më besim. Se sa këtu. S'ke besim ti? Jo. Se ja ufshinë dhe venë, indrojnë në datat e skadencës. Euronews Albania është interesuar pranë drejtuesve të drejtorisë rajonale të autoritetit të kontrollit të ushqimor në Juglindje për t'i pyetur se a ka patur raste të identifikuara me ushqime të skaduara dhe cilat ishin masat që merreshin më pas, por drejtori i kësaj drejtorie Kujtim Agolli nuk ka pranuar të prononcohet. Sipas burimeve të Euronews Albania, janë më tepër se 15 raste ku qytetarët kanë gjetur ushqime të skaduara në markete apo supermarkete.